E të ca aksion, të vësani 29 inç, 349, bajtës për të vë, 7.90, frigorifer telefunke, 169, frigorifer Samsung, 339, tupan elektrik, 29.90, kshese industriale, 29, hekur për hekurosje, 21.90, aparat plini, 4.99, tharëse për flok, 14.90, kositës elektrike, 39.99, kashavit elektrike, 13.90, mjetë pune për kopsh, 3.25 për cop, gytë për ujitje, 8.20, karik plastike 6.99, tavolin 22.90, ETC.